Por në këtë rast, ju më pyetët pak më përpara për rolin e vetëvendosjes. Vetëvendosjes? Më duket pak e tepër. Domethënë, të Kosovës dhe të Shqipërisë, sepse këtu janë ndarë Rama dhe Kurti, zoti Ahmeti ka thënë se Kurti po ndërhyn në punët e brendshme të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, ndërsa Rama nuk e ka bërë këtë. Sigurisht, sepse zoti Rama nuk është i përfshirë direkt në Maqedoninë e Veriut dhe është një pjesë tjetër problematike që mbase mund ta trajtojmë një herë tjetër. E gjithë hapësira shqiptar folëse tash është hapësirë policentrike, që do të thotë, ata nuk e njohin shtetin nam, Maqedonia e Veriut e njeh deri diku Tiranën zyrtare si shtetin nam, por Kosova nuk e njeh Tiranën si shtetin nam. Ndërkohë që Kosova nëpërmjet vetëvendosjes i jep të drejtë vetes që të përfshihet edhe në qendra të tjera që janë shumë më të mëdha se Prishtina, sepse duhet të ndaj diçka me ju. Shkupi deri para vitit 90 ka qenë qyteti që ka pas më shumë shqiptar në rajon, më shumë se Tirana. Mbas Stambollit që ka qenë qyteti parë që ka pas shqiptar më shumë dhe Tirana vinte e treta. Po nuk është vetëm në aspektin demografik. Shkupi ka qenë qendër reale kulturologjike dhe që ka ngritur dhe beteja për shqiptarët. Prishtina ka qenë gjithkohon në okupimin serb për fatin e tyre të keq. Dhe këtë rol vetëvendosja nuk mund ta zhvendosi në pak kohë që ka në qeverin, sepse brenda është historia, brenda janë zhvillimet. Dhe me të drejtë, zoti Ahmeti në këtë rast nuk do donte përfshirjen e zotit Kurti, ai e di që nuk do luaj dot në një rol të madh, por mund të luaj rolin e përçarjes. E kuptoj. Ndërsa Tirana zyrtare ka funksione të tjera. Do më thënë, Tirana ka tribute që ti mbledhi liderat e Maqedonisë. Si që ka bërë edhe në Tiranë, madje, jo në Shkup. Ka bërë disa herë. Do më thënë, të gjithë kryeministrat shqiptarë kanë arritur që ti mbledhin dhe madje të flasin. Dhe ka pasur deri diku dhe zhvillime të mira. Por, tek e fundit, prapë prevalon përçarja këtë shqiptarë. Gjithsesi,